Mirë mbrëma të ndërruar teleshikues të radio televizionit Adrenet. Jemi rikthyer përsëri në emisionin Adria Sport. Zyrtarisht merkato e verorës mbyllën me datë 31. Dhe gjitha skuadrat kanë pasur mundësi të afrojnë lojtarë, por edhe të largojnë disa element që ndoshta nuk kanë qenë të themi të nevojshme, apo edhe s'kan bërë punën siç duhet ekipet e tyre. Si gjithë ekipet tjetër, Tuta ka pasur disa ndryshime, ku ka larguar këtë 6 lojtarë, duke filluar nga Jonathan Gjilbahia, është larguar njëkohësisht Luki, Qiriu Kadriu, Lena dhe i fundit është Hyseni. Por ka pasur disa afrime shumë cilësore, duke filluar nga sulmuesi Shkodrana Borshta, Borshi, Rashica, mbrojtësi Kraut, njëkohësisht është afruar dhe sulmuesi i cili përkohësisht është në kontratën e tij, është angazhuar në kontratën e tij, është Fajzal, si dhe serbu Bosnjaku Tarik. Por jo vetëm kaq, tek ekipi i Udës ka pasur edhe ndryshime të tjera. Ndryshimi më i rëndësishëm është ai i Stolit. Në skuadrën Tusak janë larguar mbas largimit të Maganit është emëruar Ahmataj, njëkohësisht dhe Begema pas tij. Por tani kemi një emër të ri, një emër të ri i cili është i ri për opinionin publik dursak, por jo për atë sportiv italian. Ai është trajneri Cesare Beggi, ishte trajneri i moshave të Milanit, Palermos, ka drejtuar edhe ekipe të tilla si Gorica, Ascoli dhe Spezia. Mister Mbrëma. Buonasera. Buonasera, buonasera. Të ftuar në studio kemi një kosisht dhe shefin e klubit, i cili është Salilari. Mbrëma, dhe faleminderit që pranoti ishit në studio me ne. Me ne në studio është zëvendës trajneri, i emërua tashmë me trajnerin e ri, njëkohësisht do ketë dhe të themi ai që do bëj urën lisën dhe mjetë trajnerit dhe lëtarëve në përkimet e ti, është Albano Draci, më mbrëma. Më mbrëma. Si edhe kapiteni ekipit, Rustem Hoxha, më mbrëma. Më mbrëma. Në fakt, bisedën dojë të njësja me trajnerin italian. Në Shqipëri kemi disa trajnerit të huaj. Në Albania, bëjamo tanti allenatori italiani, anche stranieri. Atëherë, ju vini në Durrës, vini nga shkolla italiane, ndërkohë që keni eksperiencë gjatë të mirë dhe një CV gjatë pasur. Pra vetëm CV riko. Sipas bisedave që kanë bërë me lojtarët dhe projektet që keni parë nga ato që ju kanë prezantuar. Po, me dirigjentin del club. Çfarë ju shtyu të ishit pjesë e kësaj e këtij ekipi dhe e këtij projekti dhe sa e shikoni vetëm në atë themi arkitektin apo zbatuesin e këtij projekti për ekipin Dursak? Cosa vi ha spinto di essere parte di questo progetto e quale sarà diciamo il nuovo che lei porterà qua in Albania? Allora, io vengo in Albania non certo per fare il maestro o il professore, io vengo per dare il mio contributo, vengo con tanto entusiasmo. A te, non vieni in Shqipëri per bërë profesorin apo mjeshtrin e gjithçka, thjesht vi per të dhënë kontributin tim. L'idea che mi ha prospettato la società, il presidente, il vicepresidente di questo progetto. Idea që më propozun të presidente, të dhënës presidente për këtë projekt. Mi è piaciuto subito perché un progetto che valorizza i giocatori giovani. Më përqeu me njerë, sepse është një projekt që vlerëson lojtarët e rinjë. E io nella mia carriera ho spesso lavorato con i ragazzi giovani, quindi penso che sia il progetto giusto per me. Dhe në karrierën e ti ka punuar shumë me të rinjë dhe beson se është një moment shumë i mirë për të. Atë du të kërë pak të shefi i klubit. Në skuadër ka pasur disa ndryshime, themi janë gojë ndryshime, pasi janë gjysmë ekipit, si lojtarë të larguar dhe ato të afruar. Janë afruar disa elementë cilësore, ndërkohë që kemi pasur disa ndryshime trajnerësh në gjatë periudhës fazës përgatitore, më saktë, jo kampionat, fillim kampionat. Me startin e sezonit kemi edhe një trajner i ri. Cilat janë ato, themi, se përmend pak projekte dhe çfarë ka shtyrë të zgjidhni trajner të huaj, trajner pikërisht trajner italian? Presidenca në krye asambeliun afroi dhe një zëvendës president Adrian Bardhin, i cili me projektet e tij bashkohet klubi i futbollit të Uta me një mentalitet të ri. Neve gjatë kësaj periudhe kemi ndryshuar vërtet 3 herë trajnerët, po i pari Magani iku sepse i mbaroi kontrata dhe kërkoi një skuadër ndryshe. Trajneri i dytë ishte për Kupat e Evropës. Nuk ngelëm kënaqur për ato dy ndeshje dhe menduam të zëvendësoj me një pjesëtar stafit të Udës që për momentin ishte i përkohshëm sepse ne kishim një projekt që kërkonim trajner të ri. Mbas përpjekjes shumë trajneri erdhi, kështu që
Ekipi ka qenë vazhdimësi në servitje, nuk është se s'ka bërë servitje, ka pas angazhim, besoj me stafin e ri, ne do të ecim përpara. Do të kaloj pak te zëvendës trajneri, tashmë. Lbano, ju jeni, keni qenë dhe jeni akoma pjesë, dhe me jemi e, ajo e fa, pjesë e familjës e STU-s, ndërkohë që tani jeni emëruar një zëvendës trajner. Eksperiencë në vete, por dhe sfidë më vete, të jeshë, të themi, trajneri i dytë i ekipit të STU-s. Pas ju keni punuar me mosha dhe më sot. Sigurisht, për mua është sa privilegjë, aq edhe përgjegjësi shumë e madhe. Unë patjetër do mundohem ta kryej detyrën sa më mirë të mundem. Bashkë me trajnerin do bëhet pamundur që të jap kontributin maksimal për ekipin. Sigur se do jem ndonjë ulje si midis trajnerit dhe lojtarëve. Duke patur parasysh që ka një diferencë në gjuhët e folura. Diferencë në gjuhët e folura, por besoj duhet është edhe pjesë përgjegjësi më shumë edhe tekniko-taktike të shpjegohet se sa pjesë e përkthimit apo jo. Absolutisht, absolutisht. Duke qenë në afro sportit për kaq vitesh, unë e njoh mirë terminologjinë si italisht dhe shqip dhe besoj se do jetë një bashkëpunim i frytshëm. Rustem, ju si pjesë e themi ekipit apo atyre që zbatojnë udhëzimet, ide dhe skemat e trajnerëve dhe stafit. Një trajner i huaj, një trajner italian i cili vjen nga një shkollë ndër shkollat më të mira të futbollit, ndërkohë që ekipi gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë është përgatitur më saktë me dy trajner të mëparshëm, por që në një pothuajse një javë para fillimit të kampionatit të drejtoni nga një trajner italian. Edhe trajnerat që ishin më përpara kanë bërë një punë shumë të mirë. Edhe jemi stërvitur rregullisht. Tani me trajnerin e ri, shpresojmë që të kemi sa më shumë suksese, edhe shkolla italiane njihet që është shumë ambicioze, por ka një karakter fitusi, edhe shpresojmë që dalim sa më mirë. Se Lari, duke qenë se jeni pjesë atë temi më e pandashme e skuadrës, e keni ndjekur si në Stevitja, ashtu edhe në temi në gjithë fazë përgatitore. Si është gjendja, si shikohet gjendja e lojtarëve, qoftë ajo fizike, por edhe mendore, mentaliteti? Unë mendoj që me ndryshimet, me ardhjet e reja, ne kemi një grup më të mirë, sa vjetë. Plus, të ishtojmë dhe stafin teknik, sepse përveç trajnerit, është edhe një trajner tjetër, italian, që është kolegu i trajnerit parë. Besoj që është, në them që jemi shumë mirë për të filluar kampionatin bindshëm. Pastaj, plus këtyre, edhe ndryshimet janë bërë në klub, me ndryshimet nga mentaliteti, nga ndryshimet edhe në staf, por që edhe me afrimin, me një punë që përbëhet për afrimin e tifozëve të Dursak, cili do t'jenë një prejtari 12 jonë, shpresoj që të fillojmë barë dhe të ecim mirë. Në fakt, edhe pse sezoni i shkuar ishte një sezon i tjetë ku i sukseshëm, pasi askush nuk e priste të utën në Kupën e Evropës, tifozëria nuk është se ishte shumë stadiumi, herë mbushë, herë nëmër më shumë ishte i bështatirë sa i mbushur. Besoj që edhe për kam më shumë të poqa, edhe ato janë një mbështetje, janë forca juaj dhe në... Ja, tu doja me undalur dhe unë. Vjetë patëm një sezon të sukseshëm. Edhe kishim mbështetje në tifozë Dursak, po jo aqë sa duhet. Besoj se këtë vit edhe shpresoj, duke njohur stafin, presidencën, edhe zëvendës presidenti që është afruar tani që është njëhet që është fitues edhe në biznesin e vetë, shpresoj që tifozët Dursak të afruan sa më shumë sepse janë një forcë për ne në gjitha ndeshjet. Kemi nevoj për përkrajën e tyre. Në koqë do të këtëshën të kanjeri, ju në koqë informacionin bazë keni marrë në bazës kontakteve me drejtuesit për ekipin. Po si e patë ekipin në ditën e parë të servitjes dhe çfarë përshtypje është lavdë, sa çfarë përshtypje keni nga skuadra? Come che l'ha sembrato la squadra oggi vedendo quella partita di nell'allenamento e quali sono le impressioni che hai avuto? Un allenamento è poco per dare dei giudizi sui ragazzi. Një stëvitje është pak për të dhënë gjykimin për djemë. Però l'atteggiamento della squadra è stato positivo, si sono impegnati, hanno corso, hanno fatto alcune cose positive, alcune altre meno, ma
Por si edhe përgjithshme skuadrës ishte për të vlerësuar lojtarët dhanë maksimumin, vrapuan lojën, dhanë maksimumin e tyre, por prapse prapë është herët për të shpjeguar në detaj. Cili është ajo, themi, pika ku ju punoni më fort me skuadrën? Themi, çfarë ndana teknike, morale, nuk e di. Qual è il suo punto forte che lavorerà con la squadra? Ma io credo che il discorso sulla fase difensiva, per quello che si è visto oggi, sia uno dei lavori più importanti da fare, anche se per la mia concezione che ho io del calcio, la mia idea è che la squadra sia padrona del campo, che sia padrona della palla sempre in ogni situazione. È chiaro che però ci vuole anche equilibrio, quindi. Duke parë ndeshjen e servitore, sigurisht edhe mbrojtja, faza mbrojtëse është një aspekt ku duhet punuar. Përgjithsesi, mendimi i misterit i trajnerit për futbollin është që tjetë padroni fushës, tjetë zotruesi i lojës. Që do të thotë që duhet sulmoj më shumë. E kuptoj, por për temi në dërhyrje tek faza të pjesë e mbrojtjes. Lëtarët nuk i përgjithme si duhet skemëva, po ndoshta lënë hapsirat që nuk duhet bulur hapsirat në... Riguardo alla difesa, i giocatori non chiudono bene gli spazi, non vengono posizionati bene... Nuk kanë morale në pozicionet të tyre. Non sono nel tempo reale, nel loro posizione. Non è un problema dei difensori, è un problema di tutta la squadra quando non si ha la palla. Një problem i mbrojtëve në individualitet, është një problem i gjithë skuadrës kur nuk ka topin, në fazën mbrojtëse. Të gjithë mbrojnë dhe të gjithë sulmojnë. Se skuadra është një dhe të gjithë mbrojnë dhe të gjithë sulmojnë. Duke qenë se kemi edhe kapiteni, cili është njëkohësisht dhe mbrojtës të skuadra. Sa besim temi keni tek vetja, tek shokët e ekipit, por dhe ajo firma që përcillin të skuadra? Duke qenë se jeni edhe lider ekipit. Jo, kemi shumë besim, si të stafi edhe të lojtarët, sepse jemi më të pjekur se sezonin e kaluar, këtë vit jemi më të, si me thonë... Duke qenë se lojtarët që janë lojtarët të ri, por që eksperiencë... Janë më të pjekur, kanë fituar shumë eksperiencë, e besoj që edhe eksperienca misteri do të ndihmoj më shumë që të arrim objektivin që kemi. Mësë ndoshta eksperiencë e trajnirit, jo gjithmonë ato që trajneri udhëzon sot dhe vën praktikë zbaton gjatë ndeshjeve. Sa është temi ajo përgjithshmëria e lojtarëve, temi në total dhe jo të kapim individ caktuar? Duke njohur lojtarët të skuadrës time, besoj se janë shumë përgjithshëm dhe do i zbatojnë ato urdhrat e ministrit. Duke qenë se edhe si gjithë llojet e aktiviteteve, sporti apo edhe në përgjithësi çdo gjë varet nga të ardhurat. Dhe gjatë prezantimit të trajnerit, zëvendës presidenti i përmendë lojtarëve që pavarësisht se më parë nuk është ka pasur probleme me pagat, por që besoj është një stimul gjithë më shumë kam mëshirë në klub, është një stimul për lojtarët i cilët për në fundit luaj, por edhe duhet paguhen. Kjo është e rëndësishme, çdo njeri që punon në fund të muajit do marrë atë gjithë ato. Klubi jonë s'ka pas probleme në të drejtim, por me organizimin e ri do jetë akoma mirë. Sepse bëhet një sërishe bashki, president, zëllë president, të cilët të tre së bashku janë më të fuqishë. Në ko që janë marrë disa janë afrojë lojtarët, top uaj cilësor. Besoj, ashtu që tha dhe Sulmosi, që i cili ka luajtur me Atalanta Fajzalësh, dhe ishë ndërhyrja e zëvendës presidentit dhe presidentit cilët më sollën në Durrës. A do kemi, edhe pse është mbyllur Mercato, mos ndoshta ka ndonjë mundësi tjetër afrimi? Mercato është mbyllur, po ka rrugë të tjera që ne akoma se kemi mbyllur. Mercato mundet të afrojmë lojtarë tjerë që jemi në bizetime, shpesojmë që të arrimë që mundit. Mister, duke qenë se ju jeni sa po keni ardhë në tek ekipi. Esendo ke apena e arrivato al club. Ndërkohë që lojtarët janë afruar nga trajnerët e më pashëm, por edhe nga stafi, dhe besoj dhe duhet gjatë kohë të njihni, pasi nuk është, po të ishit ju ai projektuese dhe programuese ku dini i mërkatës, do të kishit më të letë të dini se ku duhet ndërhyrët dhe qëfar duhet bërë. Apo që ta një i keni tashmë, i keni lojtarët.
ndoshta punë dy fish, domethënë për koordinimin e lojtarëve të që ishin më parë me lojtarët e ri të ardhur. Allora, siccome lei è venuto in questo momento presso la nostra squadra, è un doppio lavoro per lei perché lei non ha assistito nel mercato, quindi non sono i giocatori che lei ha cercato di venire nella squadra. Quindi lei ha trovato i giocatori e è questo che... Ma questo non è un problema. Non c'è nessun problema? I migliori acquisti sono quelli che abbiamo, quindi i giocatori che abbiamo vanno benissimo. Adesso è il compito mio, quello di conoscerli il più velocemente possibile. Di metterli insieme secondo le loro caratteristiche, di cercare di creare subito la squadra. Per cercare di dare un'idea comune a tutta la squadra. Per të dhënë një ide për bashkët të gjithë squadrës. Ndërkohë ju keni ndërtuar disa ekipe të ndryshme, por që kampionati shqiptar është Ne ha allenato diverse squadre, però il campionato albanese edhe në strukturë, è diverso anche in struttura, però. Po, themi edhe në ndeshje, pasi duhet të keni ndeshje, janë ka ndeshje të cilët janë qytete që nuk është janë shumë, themi, sportive, ka ndeshje të cilët luhan në terrene jo shumë të mira. Sono delle partite che. Kjo është ajo vështirësia për, themi, e lidhjes dhe punës me lojtarët. Sono delle partite che vengono giocati in trasferta dove per esempio ci sono dei problemi con i terreni di gioco oppure i città che non sono diciamo più sportivi nel senso della tifoseria. Questo gli dà più difficoltà al suo lavoro? No, assolutamente. Io a parte che sono stato in Slovenia e le strutture sono simili. Kam trajnuar në Slovenië dhe strukturat janë pak a shumë një lloj. A me interesa që ci sia un campo, i palloni, mi intereson që t'jenë lojtarët, fusha dhe topat. Por gjithsesi është ka dhe faktorë të jashtëm që ndikojnë, nuk po themi ndikim direkte, por ndikojnë faktorë dall'esterno. Se jo gjithmonë lojtarët bënë në partita, apo jo gjithmonë japin më të mirën e tyre dhe jo për fajin e lojtarëve. Ma non sempre i giocatori danno la sua tifozët, terrenet, presionet. Per esempio, i pressione della tifoseria. Un pressione sportivo, non. Sì. Beh, ma questo un calciatore è bravo non solo tecnicamente, tatticamente, ma anche quando riesce a resistere e a dominare questo tipo di pressione. Një futbolist si aftë, si zoti, jo vetëm kur arrin të luaj mirë futbol, por edhe kur arrin të rezistoj presioneve dhe streseve që sjell kampionati. Selulari, duke qenë se lojtarët që janë afruar tashmë janë pjesë e grupit, kanë kohë që stërvitin dhe deri ku do të edhe janë ambientuar me skuadrën. Ju njëkohësisht keni ndjekur edhe pjesën e përgatitjes teme atletike dhe fizike të skuadrës. Ose ndoshta duke qenë se ekipi ka zhvilluar dy herë së vitin ditë, mos është ndoshta më ngarkuar sa duhet. Ekipi në fazën përgatitore është i ngarkuar. Megjithatë ne kemi rreth një javë që kemi ul së vitë dhe tani kemi marrë ke cikli javor i kampionatit. Kështu që shpresoj që ajo lodhje ajo së vitë që është bërë të ketë kaluar. Megjithatë më mirë pyetet kapiteni për problemet e... Jo, ne me stërvitin që kemi bërë jemi më në formë për ndeshjen, sepse po afron kampionatin edhe 6 ditë të mërkurën kemi ndeshjen edhe jemi stërvit aqë mirë sa pretendojmë një fitore po aqë të mirë. Pretendojmë me bindje, me punën që kemi bërë, edhe me punën që do bëjmë me Misterin, edhe me përkrajën e tifozave, publikut. Po është edhe ndeshja hapse, ndurës, që shpresojmë të jenë sa më shumë tifoza, sepse kemi, me të vërtet, kemi nevojë, sepse kemi lojtarë të ri që kanë nevojë edhe për përkrahjen e tifozave edhe për projektin që është ndërtuar te ekipi jonë, te skuadra komplet si Teut, edhe kemi shumë nevojë. Dazë, duke qenë se keni punuar me moshat, si e shikoni këtë ndërturen, Teuta ka njësa dhe që gozhatë mirë që punon me, alternon gjithmonë me lojtarë nga ekipi Zinxhira, po edhe nga skuadra tjera, po që janë të ri me lojtarë të cilë kanë eksperiencë.
si shkoni të ndërsurit? Si që dhe ju thatë që... Sa kuton një tjetë? Si që dhe ju thatë që sot në ekipin e të Udës ka shumë të rinjë. Shumisa të një të rinjëve janë që vinë nga ekipi 19 i Akademisë Futbolit të Udës. Shumë nga të djemë unë një njofë kam punuar me ta. Kështu që nuk është është një... Sigurisht është një qka e re, një sfide e re. Po pa dyshim, besoj se komunikimi do tjetë nivellet mirë. Duke qenë se edhe trenje ka punuar shumë me moshat. Edhe ka qenë trenje ndër trenjet më pak në periudhë që ka drejtuar më sukseshëm të këtyre ekipeve. Sa dhe të angazhimi ti dhe temi ajo afrimi letarve të moshave me ekipin e parë? Te pjusë të njerët. Rora, si kome leja Alenato, forse i maggior parte, anche con i giovani, sarà una priorità per i giovani dell'Accademia di Durazzo per esserci presi nella prima squadra, avvicinati nella prima squadra? È un po' anche nella storia di questa, della società. La prima squadra in storia del club, se non ho preclusioni per far giocare i giovani. La distinzione io non faccio tra giovani vecchi, ma tra bravi e non bravi. Atëherë, unë nuk bëj dallimin midis të riut apo ati që është më i madhë mosh, por midis ati që është i aftë dhe ati që nuk është i aftë. Në kohë që sezonin e shkuar, duke qenë se Tuta kishte shumë lojtarë të ri, shumë pak e prisnin atë ecuri pozitive që cilin ekipi kishte. Në rreshtuar sezone, sikome la Tuta aveva giovani gjokatori, i tifosi non aspettavano, poi l'opinione sportiva non aspettava il quarto posto nella classifica. Cili dohet ajo, atemi, mështemi surpriza, por ajo që ju pretendoni me këto rritat, duke qenë se në këte sezon janë akoma më të pjekur se sa një apo dy vjetë në parë. In këste sezone sono più maturati, quindi quello che lei aspetta da questi giovani. Sarà ancora più difficile per loro, perché l'anno scorso nessuno si aspettava niente, quindi era tutto facile per loro. Atëherë, do t'jetë pak më vështirë këtë vitë, sepse sikur se sezonin e kaluar, askush nuk priste gjë për tyre, ata ndoshta ishin të zhveshur nga emocionet apo nga presioni. Dhe këtë vitë kanë bërë një standard të ri. La loro bravura sarà, se sono bravi davvero, lo vedremo quest'anno quando tutti si aspettano molto da loro. Per ta parte che janë të aftë vërtet, sigurisht që është ky viti që duhet vërgojnë, që ajo që viti i kaluar nuk qenë njërësi. Në këtë do të thonë që arritja e Kupave të Europës sezonin e shkuar është një detyrë në këtë sezon e rejtë. Lej, stati, mika vuol dire che per i giocatori, diciamo, è un obiettivo arrivare alle Coppe Europee. Con questo duke qenë se u arrit në disa letra të rinë, në kohë siccome è stato raggiunto questo obiettivo con i giovani giocatori. Ogni anno ha una storia a sé, non si può possono paragonare. Çdo vit, çdo sezon ka një histori në vetë dhe nuk mund të bësh dot krahasime. Quindi dire adesso posizioni non posizioni nessuno lo può dire. Noi faremo il massimo per fare il meglio e faremo il massimo. Tanë nuk mund të sem dot posicionimin, ne do bëjmë pa mundur për të bërë më të mirë në mundshme. Faremo il massimo perché i ragazzi abbiano sempre l'orgoglio di indossare la maglia del Teuta. Do bëjmë maksimum sepse edhe djemt lojtarët kanë krenarin për të veshur fanelën e Teutës. Spero che loro facciano un gioco e facciano le partite in modo tale che la gente abbia voglia, abbia desiderio di venire allo stadio per divertirsi e vedere belle partite. Spero che lojtarët kanë dëshirën për të bërë ndeshje të mira, për të zhvilluar ndeshje të mira, që edhe tifozëria kur vinë në stadium të jetë e kënaqur. Salilar, duke qenë se ju përveç se jeni të themi pjesën e keni ndjekur, keni zhvilluar në katën apo që dhe në kontratën me letarët e të Udës apo dhe ato që janë afruar. Keni ndjekur dhe në katën e ekipeve kundërshtarë, temi. Si e shikoni rivalitetin me kundërshtarët, me afrimet që janë bërë dhe me skuadën në tërësi? Çdo ekip ka bërë përforcimet e veta, me mundësit që kam pasë. Ne do të shikojmë gjithmonë punën tonë. Projekti jonë është me qëllim që ne të vazhdojmë të jemi në treshën e parë, të jemi Kupat e Europës, të jemi pretendent për Kupën e Shqipërisë. Shpresojmë që nga ndeshja e parë me Tiranën ne të fillojmë pozitivisht me një fitore, duke sjellë sa më shumë tifozë në stadium. Fillimi mbarë i kampionatit, sepse ne shumë vjetë rjesht kemi filluar mirë kampionatin, edhe vjetë. Shpresojmë që edhe ky vit filloj ashtu. Edhe gjatë ecurisë kampionati pastaj tregon vetë rruga. Më pak folëm për afrimin e zënës presidentit, cili është një donator kryesor së bashkë me presidentin dhe bashkinë.
kemi një projekt afatgjat, por kur mund të kemi dhe kur mund të shikojmë dhe të flasim për një projekt i cili mund të shikojmë të utën për të paktën pretendente për titull dhe jo për vendin e tretë apo kupën e Evropës. Shumë shpejt. Ndoshta mbas këtij viti ne do të jemi ke ekipet që jemi pretendent për titull. Do thotë kemi një projekt goxha ambicioz për, për skuadrën. Por duke lënë objektivet, duke lënë pritshmëritë për sezonin e ardhshëm. Ndeshja me Tiranën thashë sa mlut në Durrës, por edhe ekipi kundërshtar ka bërë goxha përvojësimi dhe ka një trajner goxha të themi në trajnim kundër një Shqipëri. Sa mos ndoshta kjo kalkimi apo edhe kërkesa për një fitore, mos ndoshta ngarkon më shumë lojtarë. Duke se ndeshja lut në Durrës është një i ri, është presioni goxha më i lartë se sa sezoni i shkuar. Ne po kërkojmë brenda normave, nuk po themi se skuadra. Futbolli është futbolli, ka tre rezultate, brenda, por shpresojmë sepse ndeshja është në fushën tonë, përgatitjet i kemi bërë, lojtarët kemi marrë, staf të rinj kemi marrë, kështu që shpresojmë që do ta fillojmë bashkë. Kam tani ndeshja e parë me ekipin e Tiranës, cili është ekipi më i titulluar në Shqipëri. La prima partita è contro la Tirana, che la Tirana è la squadra albanese che ha più titoli, collezionato più titoli. Dakor, që edhe pse ndoshta në vitet e fundit nuk është se ka pasur sukses, por gjithmonë emri i Tiranës është Tirana. Anche se in questi gli ultimi anni non è che ha avuto tanto successo, però Tirana sempre rimane sempre Tirana. Duke se edhe njohurit janë pak, meqense ka ardhur siccome lei è venuto da poco e ufficialmente oggi è il sei il l'allenatore della squadra. Forse non lo sa, non conosce bene la squadra. Abbiamo pochi giorni per preparare questa partita. Kemi pak dit për ta përgatitur ndeshjen. Quindi ci aspetta un duro lavoro con lo staff e con i ragazzi, però cerchiamo di arrivare più pronti possibili a questo incontro. Ne prit një punë shumë e mundimshme bashkë me lojtarët në stafin, por duhet të përballemi këtë ndeshje. Sicuramente cercheremo magari con l'entusiasmo, con la voglia, con la determinazione di superare a qualche mancanza che sicuramente ci sarà. Sigurisht që do të kërkojmë me anë entuziazmi të arrim të mbyllim ndoshta edhe ndonjë problem apo mungesë vogël që mund të kemi. Pra do të hyjmë ndeshje me një objektiv të qartë. Ndërkohë që ekipet të shqiptare si sa shumë pagat shumë tani tuaj, duke përfshirë ekipin e Laçit. Come detto prima che le squadre albanese hanno stranieri italiani. Janë disa ekipe si Laçi, ekipe si Stari, ekipe si Skënderbeu, Partizani cilë kanë stranieri italian. Sa një uri keni për pak të themi pjesën e stranieve që janë nga vendi juaj? Quanto conoscete, avete la conoscenza per, almeno per quanto riguarda gli allenatori che sono dall'Italia? Janë dy ekipe që kanë rritur të parë dhe janë ekipe të cilët themi ndoshta nisin si pretendente dhe këtë sezon. Perché sono due squadre che iniziano anche come pretendenti questa stagione, come Skënderbeu e Partigiani. Ma Agostinelli ha una carriera lunghissima alle spalle, quindi non lo conosco personalmente, ma per lui parlano... Agostinelli nuk e njof personalisht, por ka një experience mbi shpatulla, ka një goxha experience mbi shpatulla. Un allenatore veramente uno dei migliori che ci sono stati in Italia e quindi adesso ha fatto questa scelta. Më të mirë që ka në Itali. Il percorso di Sormani invece è simile al mio, nel senso che ci siamo incontrati, lui allenava la Napoli Under 19, io allenavo Palermo Under 19 e abbiamo avuto modo lì di incontrarci. Nëse quindi... me trajnerin Sormani të Partizanit kemi një lloj ngjashmërie në rrugën tonë, sepse ai trajnonte një ekip U19 të Napolit dhe unë dhe trajneri një ekip U19 të Palermos. Ndoshta duke qenë se edhe tash në vit janë të pak dhe si jeni sa po keni ardhur këtu. Po, apena ke arrivado. Një vit të rest dhe kampionatet dhe skuadrave të tjera janë të pak. Rëshenëse tra i kampionat dhe altre skuadre sonë poke. Ndo shtë të duhet një punë akoma më gjosme me staffin dhe me dretusit për të njohur. Në lavoro più duro con lo staff e con i dirigenti per far conoscere la situazione, come funziona qua. Senz'altro, io mi dedicherò 24 ore su 24. Un dottor dedicò a Mise Gador, Mise de Cador. Ho bisogno dell'aiuto di tutti, della società, dello staff e dei ragazzi. Sigurisht kanë vërtet ndihmën e staffit, drejtuesve të klubit dhe padyshim të lojtarëve. Piano, spero di imparare il più velocemente possibile a
conoscere loro e a conoscere le altre squadre e a capire il tipo di campionato che andremo ad affrontare. Shpresoj që një kohë të shkurtër të arrit të kuptoj të njoh më shumë të njoh më shpejt lojtarët dhe kampionatin, se si funcionon. Alla fine credo che comunque l'importante sia guardare noi e la nostra squadra e come giochiamo noi. Por në fundit është më rëndësishme të dimë se si luajmë ne dhe të shikojmë pikërisht pozicionin tonë më shumë. Ne kur kemi parë se tek faktën që me shefin klub të valë me dretusit të lotarë të animalën në gogjatë një temi një raport ndoshta jë shumë hierarkali se sa raport misor dhe shëqor sa ndikon pozitivisht kjo pjesë me lotarë të këtë qenë se janë gogjat raportet të afë të mbushta po të e tregoj edhe vjetë kamenate që në ishim një grup kompakt kishim një mardhane shumë mirë në mjë stafi dhe lotarë dhe prezidentë shpresojmë që edhe këtë vit do vazhdojmë kështu. Nuk është, ne gjithmonë jemi shquar për grup të ri dhe kompakt. Kështu që bashkëpunimi në ndërmjet të lojtarëve me eksperiencë dhe lojtarëve të ri, bashkë me stafin, shpresoj që dhe jemi gjithë gjithmonë. Mështëm, si pjesë, si lojtarë, duke mas marë prasysh shqitë në kapitenit, por keni gjithë vitë që luanit të uta. Qëfar ju ka bërë, qëfar ju bën për shtypje të ekipi dhe cila është gjë më të themi pozitiva për ndryshën ka ekipe tjera të skuadra? Ne jemi djemë të ri dhe kemi uri për të ecur për parë dhe me bë sa më shumë karrierë. Edhe kjo besoj që është një avantaj edhe me ekipe tjera. Karrierë gjithë më të themi... Karrierë sa më të pasur... Diçka me ekipin që jemë pas... Me ekipin që dodesh edhe me... Karrierën e vazhdimësin. Qëfar vlerësonë më shumë të temi, përveç kësa që të aturit të ke grupit, të ke ekipit, të ke skuadra? Frima grupit. Edhe frima komplet si skuadrë, staff, presidenca, lojtarët me njëri tjetrin. Kjo është. Durasi, për qënë se e rustem sa që është frima grupit. Të një janë disa lëtarë, kemi lëtarë të rritë të adhë, kemi edhe të huaj, ndëko që të njëri pashtu është italian, ndëko që dojdu të pak punë, të jemi të qështë ajo realisë, ndëmi të jush, të njërit dhe lëtarëve të rritë. Pasit duhet përstilë dhe ajo firma pozitivit, si shë dhe shërkjubit të ke lëtarët, nga në qoftë presidencë të tusëve apo dhe të njërit. Si që thatë dhe ju, dojem u realisë e komunikimit në disë të njërit dhe lëtarëve. Ajo që thot Rustemi është e vërtet frima ekipit, sigurisht dhe ardhët e reja është detyra jonë si staf që të bashkëngjitë kësaj frima ekipit, të bëjmë pjesë dhe ashtu që të trajnerin në fillim që është detyrë për të bashkuar sa më shumë lojtarët me karakteristikat e tyre, që dhe gana morale, sidomos nga jo taktike. Në vërë që edhe në gjatë prezentimit të njërë pami, temi, jështë në duash, po edhe një raport misësor të qërë presidentët dhe mësë presidentët me gjithë letarët që ishën duke madhja dhe disa batuta me ekipin gjatë të prezentimit të trenjerit. Sigurisht, kjo është një misardhje shumë ngrot për trenjerit dhe nga në lojtarëve që gjithë e mirë pritën, shtërënguan duart në të, dhe sigurisht që i rëvëm njëritetet suksese për një punë përbashkët. Edhe po, duke parë dhe ndeshe që është ndeshe testusën dhe mjeti grupit, si e patë ju dhe sa të knashur jeni me angazhimin, temi, ndoshtë edhe është dhe për të njërin, angazhimin si lëtarë dhe jo thjesht për atë që shikon të njërin, por angazhimin rali i lëtarëve. Sigurisht, si që tha dhe të njërin, është një, vetëm një seancë tërvitore, në kohë të reduktuar, një ndeshje midis lëtarëve të një të skuadrë, ku pa tjetër të gjithë dhe në maksimumin, po si kurse jeni një fazë përgatitore, mund të ndihet pak lodhja. A kështë edhe për të njërë, ju e patë, si e patë ekipin, me gjithë ishe vetëm disa minuta, e patë ekipin si të temi të angazhuar plësusisht, apo ndoshta një pjesë dhe në atë, munduan të jepin një pjesë tyre, duke qenë se edhe të njërë përvëshgonte. La skuadrë, kome se mbratu, ke tu tjera në impenjati in massimo, përke sapevano ke il nuovo mister li stava guardando? Di solito così. Zagonisht in classe il maestro nuovo tutti gli alunni sono bravi, bisogna vedere poi i gjithë lojtarët munduan të japin maksimumin e tyre për të qenë në vazhgimin e trajnerit, në konsideratën e trajnerit. Atë e shpresojmë që drejtuesit thonë që do kemi trajnerit të ri,
që të dimë natë maksimum. Ja, ne e kemi dhënë maksimumin, edhe do të japim gjithmonë. Më shumë e kam me shefin e klubit, si tamë, bëm disa herë thiri, por kemi parë në shumë ndeshje që luan të ulta, themi, në Durrës, dhe ndonjë herë në disa ndeshje ka më shumë tifoz nga Mysafirët sesa nga ekipi vendos. Klubi... A ka ndonjë, themi, strategji, më së ndoshta ka ku diun edhe një shtytje apo ku diun çamë kemi për kemi një strategji që ka lidhje me mediat, me shtypin. Klubi ka printuar dhe abonet që çdo tifoz mund të vi pranë zyrat klubit për të pajisur me këto abonet, të cilat janë me një kosto të mirë. Të gjitha së bashku mendoj që do bëjnë diçka më shumë për të afruar sa më shumë tifozëri. Për çmëdia ngjë më të lartë këtë sezon. Edhe reklamat rreth stadiumit, edhe shpalljet ndryshme, të cilat do të bëjnë që të afrohen sa më shumë tifozë pranë skuadrës. Do ketë një marketing ndryshë nga i sezonin. Po, është një tjetër diçka ndryshe. Mister, duke qenë se tha shefi ka një strategji për të afruar tifozët. E se ndërë e direktora detu ke qemë në strategjia për avicinare i tifozi. Për të shumë e nësishme këtë një pra një e tifozët dhe spërdashtë dhe apo dhe mbështetë dhe tyre. Për gjukatori e fundamentale la prezenca dhe i tifozi. Ju si trajner, cilë si e shikone dhe sa është motivimi i këtyre tifozit për lëtaturi? Lej kome lënatore, kome lo valutate questo fattore del tifoso nello stadio? Il tifoso, noi tutti, noi giocatori, staff, alla fine siamo tutti appassionati e innamorati del calcio e noi siamo noi i primi tifosi. Të gjithë ne si drejtues, si staff, si lojtar jemi të apasionuar, dashuruar me futbollin. Quindi dhe jemi ne të parët tifoz. E quindi ci mettiamo nei panni dei tifosi e quello che vogliamo vedere è sempre una squadra che gioca per vincere, che attacca, che vuole, che corre, che ha entusiasmo. Quando la squadra fa quello, il tifoso viene volentieri allo stadio. E kuptojmë mirë pozicionin e tifozit, sepse shpesh vemi edhe ne në pozicionin e tifozit, që tifozëria kërkon një skuadër që sulmon, që shënon, që ka lojën në kontroll. Ë, jemi të bëjmë këtë. Rustem, a jesh asë të një është dhëtë vjenë vetë në postë në temi, unë vetë karigen apo në stolin e tifozit. Si lotar, sa ndjenë atë përgjithshmërinë dhe sa të angazhojeni që ata tifozit cilit të shumë dhe apo të partë, që dhëtë të jetë numrit, sa ndjenë atë përgjithshmërinë dhe sa jetë një për të kënaqë për të tifozit. Dhe jo thjesht për të zhvilluar lojën, bërëm ndeshën dhe ndullë. Ne normalisht japi maksimumin, si kur vinë tifozë dhe kur nuk vinë, sepse e kemi për detyrë. Po që besoj është një ka kur kemi tifozë, kur janë pranishëm, po dhe knasje më madhe. Kur ka shumë pranishëm tifozë, kemi edhe më shumë, jemi më shumë të karikuar, kemi një shtysë më shumë për të ecur përpara, për të fituar ndeshjen, për të bërë gjërat sa më mirë. Edhe do thoja ne që si lojtar kemi nevoj për lojtarën e 12 që quhet tifozët. Edhe mesazhet duhet të kërkohen nga të gjithë ju, domethënë një mesazh për tifozët, por qoftë edhe për vetë shokët e skuadrës, stafin dhe të gjithë si të ut. Këtë vit me projektin që kanë nisur si drejtuesit edhe stafi, besoj se edhe tifozët duhet të ndihmojnë si presidencën, si ne, si stafin që të ecim sa më mirë. Duke marrë, nisim nga përsëri nga mesazhi juaj për një mesazh për sportdashi, për tifozërinë është që sigurisht ata nuk duhet të lodhen kurrë së ndjekur i ekipin në Teutës, sepse këtë kemi parë këtë shumë skuadra, edhe pse kanë humbur, edhe pse kanë pasur dështime, janë duar turqitur gjithmonë dhe tifozërit asnjëherë nuk i kanë lënë mbal, qoftë mund ta themi kështu. Prandaj kështu që do t'i kërkoja tifozëve kurrë mos lodhen duke ndjekur ekipin. Atë duke qenë tani njerëz të themi i ri në skuadrë, por tjetë këj mazhi i ri i skuadrës, por i mazhi të temi pozitiv dhe për ekipin. Qa mund një mesaj për tifozët? Trajneri për ekipin, për tifozët. Për tifozët. Që ekipin e ka në rëmë. Mesajjo për i tifozët? Si, në shumë mesajjo për i tifozët. Io il messaggio che do è che abbiano fiducia in questi ragazzi e che vengano a sostenerci tanto, anche perché io penso che il tifoso alla fine di un campionato porta punti.
Atëherë unë mendoj që tifozët duhet vinë të na mbështesin sepse në fund fundit tifozi në fund kampionatit jep pikë skuadrës, pikë të vlefshme në klasifikim. Duke qenë se thatë edhe më parë që kemi një strategji, një projekt me abonet apo edhe me mënyrat e marketingut. Tani një thirrje drejt për drejt për këta tifoz. Unë i ftoj të vinë që në ndeshjen e parë, jam i bindur që do kënaqë. Pasi, besoj dhe vjem të premtojnë spektakl, apo jo? Normal. Atëherë duke dashur dhe duke falendruar të ftuarit në këtë studio, duke nisur nga shefi klubit Sali Llari, nga trajneri i ri i cili edhe jenkas për ne dhe falendrojmë për prezencën e ti në studio, zëvendës trajnerësit dhe kapiteni ekipit të Semoxhe. Natën e mirë dhe shikën e misionarëve.